Titulli kryesor të gazetës 77 News e përditshme informative, botues Partia Lëvizja Shqipëria e Re. E inde 11 korik 2013, Edmond Blashaj, shteti shqiptar, duhet jetë garanti investimeve turke në Shqipëri. Mendimi pozitiv, të fillosh ditën me mendimet mira. Në faqen 2 në rubrikën politik, Edmond Blashaj, shteti shqiptar, duhet jetë garant i investimeve turke në Shqipëri. Në faqen 3 në rubrikën aktualitet, Tiran Vlorë, nis prishja ndërtimeve pa leje në kohën e zgjedhjeve. Stinë mbarë për fermerët e Ullirit, trefishohet prodhimi. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Agron Meraj, Ministri e Punës nuk ka asnjë projekt për punësimin e komunitetit egjiptian. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, studentja Elona Balja, më ndihmoni për operacionin e syrit, nuk dua të ngele me verbër. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, ja 5 qytetet më të bukura në botë, fakte nga jeta. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Kryeministri Erdogan, përfitimet e Turqisë me kanalin e Stambollit. Bujësia e Turqisë, fuqia e 7 më e madhe në botë. Në faqen 8 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, eurodeputetët, Shqipëria dhe Kosova, hapa të rëndësishëm drejt bashkimit e Europian. ISKSH, 9300 mjek dhe infermier do të përfitojnë nga fondi sigurimeve. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.